shkruar Ridvan Peshkopia. Zoti ambasador ka ardhur nga një vend mik, anglosakson ose jo, por gjithsesi, përfaqësuesi një qytetërimi që konsiderohet si përor. Ai vishet me kujdes, mban kravata ngjyroz ose të kaltër, lidhur me një nye të madhe në fyt si koqe kandari. Del shpesh para kamerave dhe lëkura e tij e rruar thell feks në dritën e bliceve. Mban syze me skelet të hollë metalik dhe flokët i ka paksa të thinjur, sako nuk hap gojën, ai rrezaton sofistikim dhe qytetërim. Në vendin e vet ai është krejt i panjohur, edhe në shërbimin diplomatik të vendit të vet ka lënë pak gjurm. Më parë ka shërbyer si sekretar në një ambasadë në një vend të madh, jo edhe aq miqësor ndaj vendit të vet, çka do thotë se ka vegjetuar në periferi të zhvillimeve, si të vendit ku ka qenë i akredituar, ashtu edhe të vendit të vet. Zoti ambasador karakterizohet nga një IQ pagës mbi mesataren. Kur hap gojën, kuptohet qartë pse e kanë hedhur ambasador nga këto anë. Fjalori i tij nuk i kalon 2000 fjalë, nga të cilat 1000 janë të përdorimit të përditshëm familjar, përfshirë edhe ndonjë hobi. 500 janë jargon profesional dhe 500 të tjera janë fluide, neologjizma që ai krijon dhe harron shpejt. Ka kryer disa studime mesatare në një universitet mesatar, është martuar me një grua mesatare. Ai është zyrtar i mirë paguar i një vendi të pasur dhe mund t'i lejoj vetes një gamë të gjerë kënaqësish fizike, ndërsa kënaqësitë intelektuale dhe shpirtërore i përbusi veprimtari të denja për nënshtresën qytetare të vendit ku e kanë hedhur. Kur ai hap gojën, gazetaret e reja, disa prej të cilave fshehurazi ushqim fantazi erotike dhe madje edhe romantike për të, mbeten të pataksura. Të tjerët e dinë se çfarë do të thotë, e kanë dëgjuar edhe dje të njëjtën gjë. Fjalitë që ai shqipton rrjedhshëm i ngjajnë gjuhës së drujnë të hierarkisë komuniste, një lum fjalësh pa ngjyra, rim apo drithërim. Sepse zoti ambasador nuk është emëruar këtu që të thotë, por vetëm që të flasë, pak a shumë si Zeusi kur bubullin. Ai përfaqëson dualitetin e fetishit të tij personal dhe atij të kombit të vet. Zoti ambasador është një përfaqësues sublim i mikut ton të madh, Konfederatës Demokratike të Pallavristanit, por edhe ai individ mistik me flok gjysmë të thinjur, që kush e di se çfarë jetë fantastike jeton. Zoti ambasador sillet si udhëheqës suprem i shtetit ton të vogël. Ai mbikëqyr zgjedhjet, urdhëron dhe udhëzon reforma, kërcënon dhe shantazhon politikanët, por asnjëherë nuk lajkaton. Karrotat i kanë shijuar me kohë për vete dhe tani kanë mbetur vetëm shkopinjt. Zoti ambasador të bën nami nëse nuk i bindesh, të ndalon hyrje në vendin e ti dhe për një popull me sindromën e Odiseut, ky është si dënim me vdekje. Kur zoti ambasador merr fjalën, populli e dëgjon me vëmendje. Zakonisht ai flet kundër korrupsionit, jo të vendit të vet sepse atje lufta është e humbur, por të vendit tonë të vogël, jo të vetin sigurisht, por të nështetasve të tij të sapo zbuluar dhe udhëheqësve të tyre. Kur ai merr fjalën në Facebook apo Twitter, postimet e tij shoqërohen me bythlëpirje nga më të larmishmet. Fantazia e lajkatimeve bythlëpirëse që vendasi të bëjnë postimeve të tij e frymzon vetë zotin ambasador deri në atë pikë sa ai vazhdon të postojë vazhdimisht, e shpresë se lajka do të vazhdojnë të stimulojnë dopaminë në trurin e tij të atrofizuar. Disa, zakonisht ish refugjat, tani të shndërruar në emigrant, ja këndojnë zotit ambasador këngën e bythlëpirjes me komente në gjuhën e vet. Diku nga skajet veriore të kontinentit, shpresën se po kryen misionin e trefisht të vjelljes vrerë kundër politikanëve të vendit të tyre, kryesisht për shkak të zilisë se këta nuk e quajtën zgjidhje për jetën e tyre, statusin jo dinjitos të refugjatit, por vendosën të punojnë për vendin e tyre. E dyta, të tregojnë të tjerëve, kryesisht fëmijëve në fshat, se ata nuk janë më refugjat, por tashmë janë për europian dhe njohin këtë gjuhë të koklavitur. E treta, bythlëpirjes pa ndonjë arsye të veçantë, si sjellje tipike individuale apo nacionale. Deklaratat publike të zotit ambasador bën me njëherë tema kombëtare diskutimin e emisionin Opium të gazetarit Bedri Fazliu, në studion e gazetares Eva Tara, në emisionin e saj Eva Hau, apo në emisionin Rubrikon të gazetarit Debatik Dulmendi, ku analisti Halit Matrashi i rithekson fjalët e zotit ambasador duke përplasur stilolapsi në tryez. Në emisionin Ofën të gazetares Ani Bilbili, avokati anglo-saksonaj mundet të zbuloj tema të konspiracioneve ndërplanetare në një kollitje të rëndom të zotit ambasador. Dhe kështu fillon një ditë e re, e ngjashme me atë që u mbyll pak më parë, me lajmet e mëngjesit që informojnë për komentet më të fundit të zotit ambasador, me postimet e tij propagandistike në Facebook dhe Twitter, si një mesazh i qartë i mjerimit intelektual të marrëdhënieve mes shteteve dhe njerëzve, por edhe si një mundësi për sofistikimin e artit të bythlëpirjes nga individ të zvetnuar në një shoqëri të zvetnuar, nuk thon kot. Çdo popull i dërgohen ambasadorët që ai meriton. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.